Seanca gjyqësore ndaj shtëpiasjes ruse Svetlana Timofeva u shtysërish këtë të premte, kjo pasi 33-vjeçaria kërkoj që kërkesa e prokurorisë të jetë në gjuhën ruse. Gjykata vendosi që seanca e radhës për ekstradimin e ruses të mbahet më datë 17 mars. Shtetasja ruse Svetlana Timofeva u arrestua në muajin gusht së bashku me Mikhail Zorin dhe Fedis Alpatov, pasi u futën në perimetrin e ishuzinës ushtarake të Gramshit dhe sulmon me sprej neuroparalizues, dy roje që i pikasën brenda territorit të palejuar. Të tre shtetasit në fjalë akuzohen për kryerjen e veprave penale goditje për shkak të detyrës, dhënia informatave sekrete dhe sigurimi informatave kryer në bashkëpunim. Tre spionët u drejtuan me rekurs gjykatës së lartë duke ankimuar vendimin e gjykatës së apelit Durrës për shkalla më e lartë e gjyqësorit nuk e pranoi kërkesën e tyre për masë më të butë sigurie, duke rrëzuar këtë në dhomë këshillimi. Svetlana Timofeva pritet të ekstradohet drejt Rusisë dhe të vuajë dënimin atje. Federata Ruse pako më parë në një shkresë zyrtare kërkoi nga Ministria e Drejtësisë shqiptare ekstradimin e 33-vjeçares. Në kërkesën e ekstradimit thuajse Timofeva në vitin 2018 është përfshirë në vjedhjen e dokumenteve sekrete shtetërore nga një institucion rus. Në kërkesë specifikohet gjithashtu se kjo vepër penale është kryer në vitin 2018. Urdhër arresti është lëshuar vetëm pak ditë pas arrestimit në Shqipëri të Svetlana Timofeva bashkë me Mikhail Zorin dhe Fedis Alpatov.